Pushimet në bregdet shoqërohen dhe me problematika që mund të bëhen mjaft serioze nëse nuk njihen paraprakisht dhe nuk merren masa parandaluese, aq më shumë kur ka grupime të mëdha njerëzish që synojnë drejt bregdetit. Në këtë rast, sipas kreut të shoqatës së hotelerisë turizmit të Durrës, Eduard Xhepa, ndonse pjesa më e madhe operatorë turistik i kanë marrë masat e nevojshme për sezonin turistik, duke që dhe pushuesit duhet të njihen me sinjalistika dhe problemet e sigurisë në det. Sipas Xhepës, është e rëndësishme që pushuesit të njihen me sinjalistikën detare, por dhe të jenë të kujdesshëm, sepse rrymat e nojore detare bëhen shkak shpesh për mytje të papritura në det. Masat për kullat e vërtimit janë marrë dhe në përqindje më të madhe janë të garantuar pushuesit. Por ideja është këtu që të gjithë pushuesit i bëjnë një thirrje që mos bëjnë shaka me detin, sepse deti ka dhe rryma të nënueshme të cilët njerëzit nuk i dinë. I sugjeroj të gjithë bizneset që të vendosin sinjalistika, flamurin e jeshil, flamurin e verë, flamurin e kuq. Flamuri i jeshil tregon që deti është lehtësisht i notueshëm. Flamuri verdh tregon që ka rrezikshmëri në notim, flamuri kuq tregon që është nuk lejohet me notu. Këto njerëz që kanë qejf të lëvizin, të notojnë apo të futen në det, nuk duhet marrin iniciativa personale, por duhet patjetër të kontaktojnë me subjektet që kanë afër apo ato që menaxhojnë plazhet private, sepse të gjithë personat që menaxhojnë plazhet private kanë njohuri për veçoritë e detit, për rrezikshmëritë e detit, për gjithë problematikat që ka deti. Edhe në këtë sezon turistik, mosmarrja në kohë masave për kullat e vërtimit dhe trajnimin e personelit përkatës ka bërë që të ketë disa viktima në det.